caktimi i dispozitave për të rregulluar ngjarjet e kohës i jetën. Sa herë që ndodhte diçka e re, zbriste ajet nga Kurani, përmes të cilit caktohej edhe dispozita e asaj ngjarje. Shembuj të tillë në Kuran kemi shumë, si për shembull, ajete që zbritën për të treguar pastërtinë e Aishës me rastin e shpifjes që ju bë asaj nga disa munafik. Ajete që zbritën me rastin e faljes së xhenazës së krye munafikut, Abdullah ibn Ubej, nga Muhamedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, e ku përmes atyre ajeteve u ndalua që pejgamberi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, tua falte xhenazën munafikve. Zbritja e ajeteve për grupin e besimtarve, të cilët pa ndonjë arsye nuk morën pjesë në luftën e Tebukut, e për të cilët pejgamberi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, si dënim caktoi që besimtarët të ndërpresin lidhjet me to. Kjo zgjati derisa zbritën ajetet, ku tregohet pranimi i pendimit të tyre. Zbritja e ajeteve për të treguar dhe demaskuar gjendjen e munafikëve, dy fytyrshave, në mënyrë që të kenë kujdes besimtarët nga sherrri dhe intrigat e tyre, si dhe për t'i këshilluar munafikët që të pendohen për gabimet e tyre. Gjithashtu, sa herë që pyetej Muhamedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të për diçka, qoftë nga ana e besimtarve, me qëllimin që ta njihnin të vërtetën dhe të punonin sipas saj, ose edhe pyetjet që vinin nga ana e jo besimtarve, me qëllim vërtetimin e besimit islam apo provokimeve të ndryshme, zbrisnin ajete nga Kurani që u përgjigjeshin atyre. Këto pyetje kishin të bënin me gjëra që kishin ndodhur në të kaluarën, si për shembull pyetjet e bëra nga hebrejt në lidhje me shpirtin, asabul kefin dhe dul karneinin. Në këtë mënyrë zbritën ajetet në të cilat kishte përgjigje për këto pyetje. Në lidhje me shpirtin zbriti ajeti: ti pyesim ty për shpirtin, thuaj, shpirti është çështje që i përket vetëm Zotit tim, e juve ju është dhënë fort pak dije. Për asabul kefin zbriti ajeti: a mos mendove ti se ata të vendosurit e shpellës dhe rekimit ishin nga mrekullit tona më të çuditshme? Ndërsa për dhul karneinin zbriti ajeti: të pyesin ty për dhul karneinin, thuaju, do t'ju rëfej për punën e ti me Kuran me shpallje, deri në fund të tregimit. Kishte edhe pyetje që kishin të bënin me kohën, për kohën e Muhamedit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, për shembull, të pyesin ty për hënën e re dhe fazat e saj, të pyesin për luftën në muajin e shenjtë, të pyesin ty për verën dhe bigjozin. Po ashtu, kishte edhe pyetje për gjëra që do të ndodhni në të ardhme. Për shembull, të pyesin ty, Muhammed, për çastin katastrofën e përgjithshme se kur do të ndodhë ai. Thuaj, ata e di vetëm Zoti im. Kohën e ti nuk mund ta zbuloj kush përveç ti. E sjell kiametin pa e hetuar asnjë nga krijesat.